Bishka e Deçanit rreth 22 km larg qendrës së qytetit në lartësi mbidetar prej 900 deri në 2000 metra, shtrihet pranë brezit kufitar me malin e zi dhe me Shqipërinë. E njohur për panoramat spektakolare me mundësi të shumta për ecje, alpinizëm dhe kamping, Bishka e Deçanit, si i gjithë ky brez vargmalesh, quhet për florën dhe faunën e pasur me specie të ndryshme kafshësh, si dhe me bimë të lloj-llojshme shuruese, të cilat rriten e zhvillohen në vazhdimsi, sikurse e pyet e pastura të shumëllojshme që përtrihen natyrshëm. Kemi fillu kohë të fundit me ndërtu rrugën prej fshatit Hulaj në drejtim të Birës Madhës, po ku kemi hap trasen deri në lakun e Kryqës, që pretendojmë vitin 2026 edhe me asfaltu. Prej qendrës së qytetit deri në Bjeshkën e Madhe, në anën ka Carabregu, stanishta Carabregu janë 19 km. Ka Bjeshka e Deçanit mesin edhe 12 km. Po besojmë që është e mjaftueshme fillimisht me dërgu deri te këto dy degëzime,